Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, çiftet do të kalojnë një ditë të zakonshme dhe as pak problematike. Për ta, jeta do të jetë edhe më e bukur se më parë. Sektori i financave do të jetë pozitiv. Demi, gjatë kësaj dite do keni dëshira të çmendura, por partneri do të jetë gati të bëjë çdo gjë që ju dëshironi. Në lidhje me financat, duhet të tregoheni më të kujdesshëm. Binjakët, ata që janë në një lidhje do bëjnë gjëra që nuk i kishin menduar më parë. Në planin financiar do të keni vështirësi, por nuk duhet të dorëzoheni. Gaforrja, një person i tretë mund të trazojë lidhjen tuaj. Tregohuni të kujdesshëm. Në lidhje me punën do të lidhni një marrëveshje biznese. Luani, situata në çift paraqitet pozitive. Ndjenjat që keni për partnerin apo partneren janë shumë të forta. Sa i përket financave dhe jetës profesionale, do të bëni zgjedhje të rëndësishme dhe gjithçka do të shkojë më së miri. Virgjëresha, ata që janë në një lidhje do të jenë sensual dhe do të kalojnë momente të këndshme në shoqërinë e partnerit. Në planin financiar mund të keni disa vështirësi të vogla, por mos u alarmoni. Mundohuni të stabilizoni situatën. Peshorja, do të tregoni kujdes ndaj partnerit gjatë kësaj dite dhe do të dini si t'ia shprehni më tepër ndjenjat. Në planin financiar do jeni më të motivuar dhe do të merrni të gjitha masat e nevojshme që gjendja të mbetet e mirë. Akrepi, ata që janë në një lidhje do të përjetojnë emocione të bukura. Në fushën profesionale do keni mundësi të favorshme për të rritur të ardhurat. Shigjetari, do t'jeni joshës dhe lidhja me partnerin do t'ju bëjë të ndiheni më të sigurt. Në punë do t'jeni kokë fort dhe do të kërkoni akoma më shumë. Britjapi, dita e sotme do t'jetë melankolike për ata që janë në një lidhje. Do të mbylleni në vetvete dhe do të mendoni për ato që keni kaluar. Financat nuk do t'jeni në gjendje të mirë, kështu që bëni kujdes. Ujori, një person i tretë do të ndikoj mjaft tek jeta juaj në çift dhe do u aprish harmoninë. Sa i përket financave, situata do të jetë e mirë. Shfrytëzojeni rastin për të bërë disa investime të rëndësishme. Peshqit, jeta në çift do të jetë shumë e bukur dhe harmonike sot. Nuk do keni asgjë për çfarë të ankoheni sepse partneri do mundohet t'ju plotësojë çdo dëshirë. Në planin financiar nuk paraqitet asnjë problem.